Tea e pranon, po e pëlqej Aloizin. Tea Trifoni e pranoi më në fund ato që të gjithë e kishin kuptuar, pëlqimin e saj ndaj Luiz Eilit. Mua Luizi më pëlqejte shumë dhe do doja shumë që të kishim krijuar diçka bashkë aty brenda, por nuk na ec, ai më ofendoi. Më serioz dhe se kash nuk ka shprehur Tea sot gjatë programit e diell. Edhe Luizi ka bërë të njëjtën deklaratë shumë kohë më parë brenda shtëpisë Big Brother VIP Albania. Ai tha se në shtëpi nuk do të ishte Kiara, me siguri do të kishte krijuar një raport me Tea Trifonin.